Albini me rrejt. Albini nuk rran, po anë fa, shka që le të thrasin dërgjegjet, le të ka fatë safitën me lider të tëre, që kanë që komentojnë shajnë, janë të pacep. Ku, si mi dhënë votë opozitë? Po du me ta bëhe dhe një pytje. A mundesh me na numëru disa projekte të Albin Kurti që i ka bon Kosovë dhe që ty të kanë pëlqyer shumë? Po, më parë për numëroj një pas vepra që janë tradhti kombëtare të opozitës. LDK, PDK, AK, që qëto janë. Pastaj, deshti të bëjnë push institucioneve kryetratharja më e re e Kosovës Vjosa Osmani. Sot ku më ardhë nga Brukselit, kryeqendra e Bashkimit Evropian. Mirë që na keni ardhur. Ç'është ju ka dhënë udhëtimi? Udhëtimi ka qenë i mrekullueshëm, kemi ardhur për gjëra të mira, apostafat ku më ardhë për zgjedhje, ku më ardhë ditën e mërkur, do të kthehem ditën e mërkur me 10 mars, me një fitore hala më bindëse të vetëvendosjes që është fitore që jo që e meriton, por stërm meriton. Ndaj një opozite që është qelbanike, ndaj një opozite që mundet dhe damton shtetin dhe blokon shtetin me 42% në shkurtën e vitit të kaluar, mundet që rrallë në historinë e njerëzimit, në botën demokratike, po fituan. Vetëm me 50.1% nuk përsëriten më zgjedhje. Kjo është një fenomen i çuditshëm i opozitës së krimit, që për 20 sa vite janë të zhitur në krim, siç e dim, vetëm asfalt e kanë bën dhe asgjë s'kanë bën tjetër, se ati kanë mujt me vjedh, por nuk janë vjedh miliona, është vjedha megalomane, llogaritet që është 230 deri në 250 miliard që i kanë vjedh banditat e PDK-s, LDK-s, AK-s, me një periudhë kanë qenë AK-s dhe Fatmir Hajdutit që vetëm me një dorë është gjykuar për 100 miliona euro. Janë shumë marramense, është një gjë e paremenueshme, po çuditna si cili ka aderues të vetë, opozitarët, po çuditna se nuk kanë shtfaj, na jemi këtë shqiptar, jemi familjar, nuk jemi të revoltuar në ato, po mos na urrejnë neve të vetëvendosjes kur sovrani me vullnet të lirë, po shprehet, po voton për vetëvendosjen, çka kanë me neve, dhe t'ju japin kritika oponentëve të vetë, tyre që i kanë ullë gatën e një shifror, me 5%, me 13%, me 20 puan shka që le të thrasin dërgjegjet, le të ka fatë safitën me lider të tëre, që komentojnë shajnë, janë të pacept. E kanë bënë dhe elektoratin, po e kanë të kur atë shumë, sa s'ka me deri ku ma. Sa s'ka me ma. Ku, si mi dhënë votë opozitë? Po du me ta bëhe dhe një pytje. A mundesh me na numëru disa projekte të Albin Kurti që i ka bon Kosovë dhe që ty të kanë pëlqyer shumë? Po, më parë për numëroj një pas vepra që janë tradhti kombëtare të opozitës. Është pakoja e Ahtisarit e vitit 2008 si është tradhti kombëtare. Pastaj 33 marrëveshjet e nënshkruara në vitin 2011-13 nga Hashim Thaçi, tradhti kombëtare. Në vitin 2014 Isa Mustafa, ministri i fundit komunisti Raman Morinës, nënshkruan asociacionin Zajednicën. Në vitin 2015 formojnë këto pisak opozitar gjykatën për mi gjyku ushtrinë çlirimtare, gjykatën speciale. Në vitin 2017 falin tokë Kosovë, Mali Zi, 8.200 hektarë, që kjo LDK, PDK, AK, që qëto janë. Pastaj, në vitin 2018 kanë bë krimin me monstruoz njerëzor, kanë shtu 50.000 luftëtarë të rrejshëm. Rast unikal që sa ndëgjun dhe në historinë e njerëzimit. Si kanë akon e mundur, le ta dëgjojnë gjithë Shqiptaria, le ta dëgjojnë gjithë si me 60.000 luftëtarë, ne pas kanë përdhënu shkjeta parasive, 60.000 luftëtarëve të lirisë e pas kanë përdhënu 20.000 nana, gjishe, gra, vajza, nuse, ato janë konë shqiptare, tonat janë konë, turplet i venë opozita. Kjo janë opozita. Kjo, pastaj, Hashim Thaçi, vitin 2018-20
do në ta jep veriun në Kosovës. Abdullah Hotin me kriminalin Vučić zna madhe po srpske dhe tash në fund deshti të bëjnë push institucional institucioneve kryetarja më e re e Kosovës Vjosa Osmani, që me vosa 300.000 vota të vendosës është bë. Komenton mbas këto ligjin e ri për nënshtetësi që i ka bu kush ka Albin Kurti, kush ka. Kjo është gënjeshtër juja. Kjo është në kjo zotni, më fal, kjo është gënjeshtër e pasër e kulluar juaj, se kjo figuron që në marrëveshjen e pakonestarit në vitin 2000, kjo buron ati, janë këtë sherri i pakonestarit, do t'jemi realist. Tash, do një t'jevë nëmëre të mirat në qeverisës, me gjithë se kanë lanë një ditë me marë frimë, e kanë lanë me një budget regres, minus. Albini me rrejt, Albini nuk rënë, për përën, Albini nuk e kush ofendon Albinin, njeri që e ka mbajt në përburgje Serbia, një njeri që ka mbajt në përburgje Ulmiku, një njeri që ka mbajt në përburgje Eulekse, një njeri që ka mbajt në burgje Hashim Thaçi, një njeri që ka mbajt në burgje të gjitha e kanë mbajt, edhe të tegojmë pse e kanë mbajt. Jo se ka mbajt në burg Hashim Thaçi, ku Hashim Thaçi e ka mbajt në burg? E ka mbajt në burg të mi kundërshtu gjërat, me Thaçi, me Ibrahim Rugov, me Isa Mustafa, gjitha qeverit e kanë mbajt.